Ai mirë? O, të dua, sa të ushtë në ty të dua. A ishe kone lumë të, a ishe mërzit. Jo keq që s'më fole, keq që m'bone mu një keq që t'më prajnë. Nëse ju rrini rrë a fune, lagune, a fune, lagune, atër botin. Do t'i po merë gjumi. Qa them? Më në përk dhejlë qëtë. Lerën do sa t'vi alba, jam e sigur që do t'a bëj me knajsi. Gjoj, hop, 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 hop. Shqiptar kam qef, po vuj me gjithë personin e duan parë. Ta po na del. Po zotë. Ta po na del ti po. Që kjo që është pikpyetja asa ne asnjë është shumë e keqe. So basically she's turned off completely right now. Shumë e di. Unë jam dhe ndoj asë që shak nuk e... Asë nuk du me e konsideru mua. Nuk du me i lëndu tjetë, por realisht nuk i kam kon, nuk i kam bon shkat Lombardi mu lëndu, sepse ja kam bon qoj që si Jo, nuk ka diçka, më thon jo, si e vej kole. Jo. Mos e vërzet. Mos e vërzet. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even